Jam në mbështetje të plot të banorëve të Unaz së Sre. Dhuna vetërore i ushtruar nga Edi Rama dhe falangat e tij të krimit, të cilat kanë kapur policinë e shtetit dhe të gjitha instrumentat shtetëror, nuk është gjë tjetër vetëse instalimi përfundimtar i narkoshtetit dhe i krimit organizuar nën emrin e qeverisë shqiptare. Gazi lotësillës, dhuna që përdori policia shqiptare, ndaj grave dhe fëmijëve në orët e para të mëngjesit, ndaj banorëve të Unaz së Sre, jo vetëm se është kriminale, por një ditë do të paguhet mirë dhe do të dalin përballë drejtësisë të gjithë ata të cilët kanë kryer krime ndaj njerëzimit. Ai sot vazhdon akoma më shumë në mënyrë të pareshtur provokimin ndaj opozitës shqiptare, por mbi të gjitha duke provokuar qytetarët shqiptar, duke i detyruar ata për të larguar nga Shqipëria dhe për të ndërtuar jetën e tyre jashtë kufive të Shqipërisë, sepse vetëm në këtë mënyrë ai mund të realizojë planin e tij antishqiptar. Sot më shumë se kur, ne duhet jemi të gjithë bashkë për të bashkuar një herë për gjithmonë kundër diktaturës së krimit dhe për t'i dhënë fund të gjithë atyre mbeturinave që kanë ngelur nga diktatura komuniste që tashmë kanë veshur vellon e krimit organizuar.